Pra si kurse po bizetonim, në fillim kisha menduar ta bëja në teren këtë konferencë shtypi, po këtu, ashtu si janë kanalisur probleme në këtë qytet, duhet t'jeshtë njëkosishtë me çdo cep të qytetit, sa që e madhe është shumëria problemeve. Pra, fillimisht duhet ta filloj këtë konferencë duke uruar suksese të gjithë nëzënësme mësusve të cilët njësin shkollën sot. Rruga e dijes është e gjatë dhe e vështirë, ndërsa ky vit shkollor që po fillon, me problemet e tërmetit dhe pandemis, është edhe me i vështirë. Si pedagog, e mbi gjitha si prind, e kuptoj shumë mirë sfidën e çdo familje. Ne kemi parë mënyrën e menaxhimit të rihapjes shkollave në shumë vende ku qeveria është e përgjegjshme. Masat janë krejt ndryshe nga ato të marra nga qeveria Rama. Kjo sepse prioritetet e qeverisë Rama nuk janë siguria dhe shëndeti qytetarëve, por pasurimi edhe nga drama e tërmetit dhe pandemia. Fëmijët në fshatra udhtojnë me kilometra, siç është rasti në Sukës, ku disa fshatra janë mbledhur për të bërë shkollën në qendër të Rrushullit. Pa përgjegjshmëria e kësaj qeverie është e paimagjinueshme. Shkolla publike që fillojnë të ndërtohen pa leje ndërtimi, siç ishte rasti i shkollave Shaqe Mazreku dhe Njanzi Mastori, apo shkolla Bedrije Bebiziqi, që akoma është pa leje ndërtimi. Ky është tregusi më i qartë i papërgjegjshmërisë së strukturave shtetërore, të cilat janë të gatshme që për të grabitur të vënë rrezik edhe jetën në shëndetin e fëmijëve, duke ndërtuar objekte pa leje ndërtimi. Nemi 199 fraksiona i kodit penal e klasifikon si vepër penale që dënohet nga 1 deri në 5 vite ndërtimin pa leje. Por koti penal ndëshkon vetëm qytetarin, i cili burgoset edhe për një gardh. Qytetarët janë të lodhur nga standardet e dyfishtat të qeverisë Rama, ku asnjë rregull nuk vlen njësoj për të gjithë. Qytetarët janë të acaruar nga vështirësit dhe fatkeqësit që i kryon çdo ditë kjo qeveri. Zgjidhja është e thjeshtë, zgjidhja po vjen, dhe këta e thot vazhdimisht opozita. Një qeveri e administrat normale, pranë qytetarit dhe për qytetarin. Po. Dhe që përëm me qëndë e një përshatë në ditë në qëshatë elektorale, Partia Socialistës në mësak të Zëvirama ka të reguar si përgjese të temi Zoti Qela, kërëm në Osherezë. Qa të ndimi kini ju? Unë falenderoj për pyetjen, pra ju thoni që para disa ditësh Rama ka deklaruar që me problemet e fushatës në Durrës do merret Ardian Çela i OSHE-s. Çelës i fillojnë dosjet e korrupsionit që nga 2010-ta kur ishte nën kryetar bashkie e vazhdojnë tek OSHE-a. Kthimi tek Çela i aferave të rënda të korrupsionit bashkë me krimin organizuar dhe në bashkëpunim me krimin organizuar dëshmon dëshpërimin dhe braktisjen që është bërë Ramës. Sot këta janë një qetë e vogël, dhe e pashpres, sepse e kanë grabitur, e kanë rënuar dhe e dëshpëruar këtë qytet dhe gjithë Shqipërinë. Sot Rama ka kundër socialist, demokrat dhe qytetar. Në fakt, në kam tjetë Rama kërkon të faktën 7.4 deputetë të gjithë që kujtës pra ju thoni që Rama ka deklaruar se synon 7.4 deputetë. E kuptoni ku është katandisur, në çdo fjalë që thotë bën autogol. Nuk e kuptojnë qytetarët, për çfarë i do 74 deputet, kur sot kanë 120 deputet, ka komplet parlamentin, komplet qeverin, komplet qeverisje vendore dhe çfarë po bën? Dëshpërim dhe ferë. Ajo që ka Rama, ka vetëm një gjë në dorë të vendosi sot. Qytetarët janë shumë të acaruar, qytetarët janë shumë të agravuar, e vetëmja gjë që i ka ngelur në dorë Ramës është të vendosi se si do iki. Faktin e prejtimit tashmë prejtim që të kemi një rotacion të faktën në qytetin e Durrësit, i cili tashmë në disa fundit duke qitarë dominantë dhe të tekë një nana e të majtër. Si e shikoni në vizin e Zotë Rama në kryve të nuk pa temë për vizës pas i deputet të qartë të të ka ardhur të bëj bashkë bandat e shpartëllura me një kryetar bashkie që e ka me gjithë origjinën familjare nuk i lejohet të hyjë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por thash edhe njëherë, është i pashpres. Është i pashpres, thjesht janë një qetë ku zemërimi qytetarëve është shumë i madh. Shiko, del nga shtëpia shef qytetar që të thon Rama ik. Futesh në kafe shef qytetar që të thon Rama ik. Shkon në stadium qytetar të thon Rama ik. Pra Ramës vetëm kjo i ka ngelur në dorë. Të zgjedhë se si do iki, se acarimi është shumë i madh. Faleminderit.